Në datën 15 prill 2020, pamfleti publikoi skandalin e falsifikimit shkresor zyrtar që kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj kishte bërë me një gjoja blerje ushqimesh emergjence në vlerën 600.000 euro, duke justifikuar me disa qese makaronash, por pa u bërë tenderi. Këtë abuzim, kryebashkiaku Erjon Veliaj e publikoi vetë në buletinin e APP të datës 14 prill 2020, duke njoftuar se tenderi për blerje ushqimesh lufte ishte anuluar e shtyr pa afat për shkaqe teknike dhe se do të njoftohej data e zhvillimit. Falsifikimi dhe mashtrimi me këtë tender fiktiv vazhdoi, sepse faktikisht milionat ishin për larë dhe duheshin justifikuar me procedura e shkresa zyrtare. Në buletinin e APP datë 21 prill 2020, Erjon Veliaj nuk njoftoi datën se kur do bëhej tenderi, por njoftimin se tenderi ishte bërë dhe fituese ishte firma Eurolab International Group. Nga krahasimi i dy njoftimeve të Bashkisë Tiranë për bërjen e tenderit të pabër fare, zbulohen 5 mashtrime dhe falsifikime shkresore zyrtare me fondin 74.900.000 lekë të reja që ka bërë kryebashkiaku Erjon Veliaj. Ja 6 provat e falsifikimit dhe mashtrimit të Erjon Veliajt bërë me dokumente zyrtare. 1. Në datën 14 prill 2020, Erjon Veliaj ka njoftuar në buletinin e APP së shtyr pa afat tenderi me vlerë 62.400.000 lekë të reja pa TVSH për blerje ushqimesh emergjence për familjet në nevojë. E dyta, në datën 21 prill 2020, në buletinin e APP, kryebashkiaku Erjon Veliaj ka njoftuar se po ky tender është zhvilluar në datën 10 prill 2020, ora 13, pra 4 ditë para njoftimit se tenderi nuk ishte bërë dhe ishte shtyrë pa afat. Në njoftimin zyrtar të kryebashkiakut Erjon Veliaj, thuhet se shpallja e fituesit Eurolab International Group është bërë në datën 13 prill 2020, pra një ditë para se të njoftoi që tenderi nuk ishte bërë dhe shtyej pa afat, pas datës 14 prill. Në njoftim thuhet se kontrata me firmën fituese është lidhur në datën 16 prill 2020, ora 16, dhe po brenda kësaj date, firma Eurolab International Group ka zbatuar kontratën për furnizimin me 74.910.000 lekë të reja ushqime. 5. Në përcaktimin e bërë nga kryebashkiaku Erjon Veliaj, thuhet se blerja e ushqimeve është bërë pa tender, por me përzgjedhje e negocim paraprak. 6. Po në këtë njoftim, thuhet se blerja e ushqimeve është bërë me tender, ku kanë marrë pjesë 4 kompani, mirëpo sipas kontaktit me pamfleti. 3 kompani gjoja të skualifikuara, Blinishta, Shabani e Nika, nuk kanë qenë fare pjesë e këtij tenderi. E vërteta është kjo. Ky është një tender që ekziston vetëm në letra. Është krim zyrtar falsifikim e vjedhjes të 74.9 milionë lekë të reja. Këtë skandal, shefat e prokurorisë dhe spakut duhet të nisin ta hetojnë, natyrisht, nëse nuk janë në tepsinë e qokave dhe pazareve të kryexhambazit Erjon Veliaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.